Ervin, përshëndes. Një nga autorët që është vetdorëzuar gjatë marrjes në pyetje, çfarë ka dëshmuar ai? Ju përshëndes, bëhet fjalë për personin pra i cili është vetë dorëzuar në polici ditën e djeshme, Dorian Alia, i cili 32 vjeçari pra ka deklaruar dhe ka pranuar se ai ka qenë pjesëmarrës në dhunën e ushtruar ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, por sipas deklaratave të tij nuk e ka goditur me sende të forta, por vetëm me grusht. Sipas deklaratave që ka bërë 32 vjeçari te grupi hetimor dhe që është marrë në pyetje, pra ai të paktën sipas deklaratave që ka bërë së bashku me tre personat e tjerë, dyshohet se do t'i jepnin të paktën siç ka thënë edhe vetë i arrestuari tashmë 32 vjeçari, donin t'i jepnin një mesazh avokatit pikërisht për çështjet dhe konfliktin që kishin nisur me të për shkak të një prone e cila në fakt ishte fituar nga një familje me 8 anëtar, por megjithatë nuk ishte pranuar që t'i jepnin edhe pjesën e pra që kishin rënë dakord për pagesat si dhe detyrimet ligjore të tjera. Ndërkohë Dorian Aliaj ka thënë se organizimi është bërë pikërisht nga Dritan Nano që tashmë është ndaluar nga ana e policisë. Ndërkohë ky i fundit nga ana e tij nuk ka pranuar pavarësisht se policia ka fakte që implikojnë në këtë ngjarje të rënd si organizator të dhunës ndaj avokatit Sokol Mëngjesi. Dritan Nano ka thënë se nuk ka DNA dhe nuk e ka organizuar sulmin fizik ndaj tij. Megjithatë, deklaratat e tij bien ndesh me personin e arrestuar Dorian Alien 32 vjeçarin pasi ky i fundit ka thënë se për marrëdhënie krushie dhe shoqërore dhe njohje që kishte me Dritan Nanon, ky i fundit i ka organizuar për të ushtruar dhunë ndaj Sokol Mëngjesit, i cili momentalisht ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin e traumës. Ervin, e qartë për këtë pjesë, por duhet pyes edhe për një çështje tjetër. Sot policia ka arrestuar një gazetar edhe një zyrtare të AMP-s, ndërsa ka shpallur në kërkim një shef sektori në agjencinë e mbikëqyrjes policore. Çfarë të dhënash të tjera ke mundur të sigurosh? Në fakt, ABC News ka siguruar edhe dëshmin e Ervis Hasan Gegës, gazetarit i cili në bashkëpunim me personin e shpallur në kërkim kushtrim Selimi, i cili ka qenë detyrë pra shef sektori në drejtorinë e mbikëqyrjes policore, por edhe të Regina Omerit, shkruanin shkrime denigruese kundrejt drejtuesve të lartë të policisë së shtetit dhe me këto shkrime si duket arrinin dhe donin që t'i dëmtonin këto drejtues shteti pikërisht me lajme të fabrikuara dhe fake news siç një ndryshe duke kryer mashtrime apo edhe falsifikime të dhënave. Vet Ervis Hasan Geka, gazetari i cili tashmë është i arrestuar nga ana e policisë, ka deklaruar se ishte vetëm punonjës në portalin që është kapur tashmë dhe është identifikuar nga policia e shtetit duke thënë se merte një pagesë për 600 eurosh në muaj në mënyrë që të mirëmbante portalin, por edhe rrjetet sociale. Ndërkohë për sa i përket oficerës tjetër të agjencisë së mbikëqyrjes policore në qytetin e Durrësit, Regina Omeri ka pranuar se bashkëpunonte me kushtrim Selimin, pikërisht për shkak të marrëdhënieve intime që kishte me të dhe i jepte informacion dhe fabrikonin si duket lajmet për të goditur edhe punonjës të ndryshëm të policisë së shtetit, por edhe zyrtar të tjerë publik në një portal që ishte pra në përëndësi të Ervis Hasan Gegas dhe që menaxhoi pikërisht nga ky i fundit. Mirë, Ervin, unë të falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë.